Do të jemi ashtu sikurse dëgjuat në studio me zotin Dashnor Memaj nga kryetari i Shoqatës së Transportit Urban dhe Interurban. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në programin Ditë. Faleminderit për ftesën. Për herë të parë jeni në studion tonë, për ne është kënaqësi edhe për të folur për një çështje e cila sigurisht ju ka shqetësuar deri në atë pikë saqë ditën e dieshme është bërë edhe një marshim apo jo pranë Ministrisë Transportit. Arion ku ka patur një pjesëmarrje jashtëzakonisht shumë të madhe, po diskutonim me tani më falë se ti emrin e ketë veçantë, po diskutonim me Dashnorin. Me Dashnorin I bie pak keq, po me Norin. Me Norin në këtë rast. Me Norin, po diskutonim me Norin që në fakt ishit vërtet shumë. Në fakt, siç ju thash edhe pak më parë domethënë gjatë bisedës që patëm këtu, ne ishim një pjesë shumë e vogël aty, sepse u lajmëruan nëse u morën vesh operatorët me njëri tjetrin nga Edila në drejkë dhe aq kishin mundësi të vinin nga zonat më të afta të Po le ta nisim nga fillimi. Çfarë ju bëri juve që të ngriheni në këtë lloj marshimi? Pra cilat janë shqetësimet që ka shoqata në këto momente? Në fakt shqetësimet si çdo strukturë biznesi në Republikën e Shqipërisë në rastin e epidemisë që ka filluar që nga marsi janë të mëdha ekonomikisht. Po transporti është më specifik dhe pak më I veçantë, sepse edhe taksat edhe tatimet edhe mirëmbajtja e mjeteve është më ndryshe se sa nga tjerat. Dhe duke filluar që nga 12 marsi deri në këtë kohë që flasim, transporti është I pezulluar totalisht dhe pa aktivitet. Nga transporti varen një numër I madh punojësish, këto kanë edhe familjet e veta, kanë edhe shumë punësuar tjerë që janë drejtues linjësh edhe këto me radhë dhe kjo na bëri që edhe ne të ngrejmë zonën, të themi që jemi një strukturë shumë e rëndësishme, një hallk shumë e rëndësishme ekonomike e këtij vendi, edhe duhet të dëgjohemi, sepse me datën 1 qershor u hapën gjitha bizneset në Republikën e Shqipërisë, qendra tregtare. Se ju u hapët. Po thuajse të gjitha, sepse ne nuk u hapëm. Vetëm që nuk u hapëm ishim ne. Edhe nuk u lejoshin këto koncertet e mëdha me shumë njerëz. Po domethënë në transporti ishte fakt me drejt ishte pak se transporti mund të quhet një vatër e nxehtë, po duke pas që u hapën të gjitha, nuk ka asnjë lloj ndryshimi, një qendër tregtare, një treg, një kafenet si shpo e shohim me transportin. Ju konkretisht çfarë kërkonit me atë marshim? Ne me atë marshim treguam që jemi edhe ne këtu jemi një zoj fuqishëm, jemi një hallk shumë e rëndësishme ekonomike, sepse pas shumë kërkesave, pas shumë takimeve kemi pas me instancat përgjegjëse, absolutisht asnjëherë nuk na kanë dhënë një datë saktë se kur do të hapet transporti. Kur pam që u hapën gjitha, ne nga kërkesa e fundit që bëm me datë 2 qershor, ju kërkuam që të hapet transporti me 8, dim protokollin si do funksionojë dhe ato pikat ekonomike për dal nga kjo krizë në cilën ndodhemi. Por me sa duket, ato nuk e morën seriozisht, edhe operatorët vetë kërkuan mbështetjen tonë që dalim të tregojmë që jemi këtu. Çfarë reagimi patët nga institucionet pas këtij marshimi? A ka ndonjë Po, u duk fakt reagimi pozitiv e kryeministit që doli dhe plotësoi 2 nga pikat që kishim ne. Në fakt ne kemi edhe pika tjera. Cilat ishin pikat që u plotësuan dhe cilat janë ato që nuk janë plotësuar? Kryeministri doli dje dhe tha, po nisin nga e fundit që u abuzua pak në fakt edhe nga njerëz të ndryshëm edhe nga qytetarët që tha nuk do ketë rritje çmimi. Absolutisht në asnjë moment ne nuk kemi kërkuar rritje çmimit të biletave që të rëndojë mbi xhepin e qytetarëve. E vështirë në këtë moment për gjithë. Aktualisht e dim se pjesa më e madhe e shqiptarëve kanë qenë pa të ardhur ka 3 muaj dhe do të ishte një idiotësi në thojza që të kërkonim një rritje çmimi bilete. Kurse për kryeministin që na plotësoi 2 pika ishte ajo njohjes shpenzimit naftës nga 43% në fashën 100%, edhe falja taksave vendore. Kishte një hap padyshim një hap pozitiv, një hap që do të na ndihmojë zakonisht shumë, por jo I mjaftueshëm për dal nga kriza në cilën jemi kapluar prej 3 muajsh. Që do të thotë çfarë kërkohet më shumë se sa kaq? Në fakt pika më e rëndësishme që ne kemi kërkuar dhe të parën që kemi rendit është heqja aksizës për naftën. Siç e dim gjithë, transporti nuk ka absolutisht asnjë lehtësi. Sa përqindje është aksiza sot? Është 37 lekë për litër. 37 lekë për litër? Për litër, po. Plus kësaj shtohen... Për ju apo për gjithë? Për gjithë, është për gjithë. Kurse përjatët që vend furnizohen nga vendet tjera furnizohen në Shqipëri, ato e marrin diku me 30 lekë litrin. Domethënë janë përjashtuar totalisht nga taksat që e kanë për luks, marrin 100.000 litra, 200.000. Edhe ne transporti që është lënda baze jona, që me ata operojmë, me ata kemi gjithë aktivitetin tonë pothuajse. Jo mbi çmimi normal të tregut, pagoni plus edhe aksidë. Po për sa kohë që shpenzimet e naftës do hiqen totalisht?
Unë kam shtjelluar në fakt se çfarë realisht ne paguajmë për naftën si transporti publik, janë diku tek 7 ose 8 taksa. Është akciza, taksa e qarkullimit, taksa e karbonit, taksa e riciklimit, kjo çon diku tek 109 lek për litër, taksa që paguajmë vetëm taksa për naftën, për transportin publik. Kjo është një barë shumë e madhe financiare në fakt, duke qenë se është lënda baze jone e përimit, dhe nga ajo varmi drejt për drejt, kërkuam me drejt edhe operatorët që t'iqet akciza ose taksa e qarkullimit. Taksa e qarkullimit është në pragun më të vogël, është 27 lek për litër, edhe kjo do të jepte një frimarrje të jashtëzakonshme situatës në cilën ndodhemi ekonomikisht. Për sa kohë janë hequr shpenzimet për pjesën e karburantit nga shteti? Sa kohë do mbulohen? Kjo në fakt nuk ka specifiku fiks, po besoj do të jetë e përhershme ajo. Nuk është heqja e shpenzimeve, është njohja e pragut të vëshës, se aktualisht e kemi pas 23% nafta në uninke të vëshë e naftës deri tash. Tash ato e kanë rrit pragun e kanë quajtur 100%. Është një frimarrje ekonomike, po jo aq e rëndësishme sa këto pika të tjera për të ka përsyrë. Mirë, kemi dhe lajme pozitive. Me datë 15 të paktën e kemi një datë që do të ketë një rinisje të paktën të qarkullimit publik, po me disa rregulla të cilat janë paracaktuar apo do paracaktohen. Si do të jetë protokolli? Situata prandaj ne u shqetësuam në fakt, më thuaj apo ta them, sepse ishte diel, ishte ditë pushimi dhe ministrja dhe doli dhe tha nga ajo paralajmërimi që kishim bërë edhe e morën seriozisht situatën, edhe doli tha që do hapet me kapacitet 70%. Ne nga komunikimet formale që kemi pas me ta, gjithmonë është folur për një kapacitet 50%, truhet distanca, të ketë një subvencion nga shteti, do të merren parasysh edhe ulja pragut të vëshës e këto. Kur doli ministrja tha do të ketë kapacitet 70%, edhe me maska, absolutisht asnjë gjë tjetër nuk u mori vesh se çfarë do të jenë ato rregullat ose parimet për të udhëtuar. Se me sa e dim ne me një autobus, sa për edhe publikun për ta sqaruar, me një autobus me kapacitet 100 vendesh, 70% do të thotë hipin 7 persona. Edhe truhet distanca që duket pa kuptim edhe pa e pamundur. E pamundur. Me 20 metra katrorë, më thuaj ti ku do të rrinë, pozicionosh. Dhe mbi të gjitha Nor, si do t'i përzgjidhni ata që do të hypin në autobus, sepse nëse ti thua 70 veta, po mund të jenë 70 veta vetëm te 2 stacione, po gjithë të tjerët? Kjo është një problem në vetë, në fakt, sepse do të punësosh 3 ose 4 autobusat, përgjithsisht autobusat urban 70 veta do të kenë një stacion, edhe kanë 3 dyre, do të punësosh minimalisht një 3 bodyguard, që thosh ti hep ti mos e pse plosu numri, do të kesh një person që të numëroj njerëzit në autobus, kjo është e pamundur, pothuajse për urbanat, kurse për ndërqytetësit është e mundur, sepse jena mësuar atë situatën tradicionale, që shkon në terminale dhe thua ke vend për t'i për peshkopi ose për lezë ose për kështu, e thotë jo, kam e runat limitin e vendeve. Po do të mbahet ai një vend bosh, një vend plot, do me thënë do jetë me kapacitet 50% autobusi? Si që bon njoftimi me 70%, po t'ishte 50, një po një jo, ndoshta mund të bonte, po 70 jo. 70 është e pamundur. Ne kemi propozuar në fakt që në fillimet e Covidit, që në qoftë se do të filloj transportet, janë pajisur me maska. Sepse kjo do t'i ndihmonte, nuk transmeton atë qoftë e kanë smundjen larg qoftë tek të tjerët. Po kapaciteti 50, 70, 100% nuk ka se të ndihmon. Është një numër i lartë njerëzish që janë të punësuar pikërisht në këtë sektor. Si kanë mundur të mbijetojnë kur puna ka stopuar? Kanë marrë ndihmë, kanë marrë subvencione? Kanë marrë pagën e luftës, vlen të theksoj që kanë një gjë pozitive, pa për punojësit, jo për subjektet. Ato kanë marrë pavarësisht se një vlerë që është e vogël realisht për 3 muaj 40.000 lekë treja, por në këtë situatë që jemi, do të themi faleminderit. Juve thatë që kanë qenë diku ke 600 njerëz pjesëmarrës në marshimin e dieshëm, plus minus sigurisht. Çfarë parashikohet pas këtij marshimi? 600, po them unë, se mund të ishin edhe më shumë, nuk është se ka pas një thirrje nga ne, sepse situata është transporti, po ta quajmë thonjza, në situatën që flasim është një minë me sahat. Që do të thotë, u ka ardhur njerëzve në shpirtin mbajt unës, administratorëve, nga shpenzimet e mëdha, nga mirëmbajtja e mjeteve, se prandaj që në fillim e ceka që transporti është më specifik, sepse ka kosto amortizimit të jashtëzakonshme, edhe mjetet kur janë në parking ato konsumohen, edhe po marrim një rast shumë më popullor, edhe bateritë e makinave s'kadojnë. Një bateri makine për një autobus është 3-4 muaj, po s'ndizet, le amortizim të tjera që janë të vazhdueshme. Edhe ecja e dokumentave në kohë, se një autobus për dalë në punë kërkohen mbi 7 dokumenta, akversim,
tahograf, kolaudim, siguracionet janë një vlerë të jashtëzakonshme të madhe. Për momentin, siguracionet e pasagjerëve është një kosto jashtëzakonshme. Kjo rëndon akoma më shumë barën ekonomike të subjekteve. Nor, ti the me kamerat e Vetëm ta marr përgjigjen, të lutem, të pyetjes. Pra, mbasi u bë ky marshim, çfarë pritet të bëhet më tej? Pasi u bë ky marshim, ne patëm një takim me gjithë strukturën e shoqatave, edhe për të pasur si do jetë vazhdimësia. Nëse shteti do t'i marrë parasysh kërkesat tona, okay, nëse nuk do t'i marrë, pastaj do të kemi plan tjetër për shkallëzim të situatës. E kuptoj. Pikërisht këtu doja të dilja, ju në të vërtet nuk jeni 600, jeni shumë, apo jo? Ju kishit parashikuar dhe e keni parashikuar dhe një tjetër marshim që mund të jeni edhe më shumë në... Ne, nëse nuk do të kemi, nuk është mirë që të them, nëse nuk do të kemi, nëse ne shpresojmë të kemi ato kërkesa, që duhet na i bëj shtetit mbijetojmë, sepse jemi taks pagues prej koshë dhe taks pagues të rregullt. Ne kërkojmë nga shteti që të plotësohen që mos shkojë situata të përshkallëzohet, sepse ato 600 veta ishin 30% e Tiranës dhe Durrësit. Janë të gatshëm në gjithë Shqipërinë që të marshojnë, protestojnë për drejtat e tyre me shumë drejtë. Do të jenë shumë më shumë. Situatë e vështirë, në fakt kemi pas mundësinë ta bëjmë edhe një herë tjetër këtë bisedë, është në vërtet një ndër temat që po diskutohet më së shumti kohët e fundit. Po diskutohet sepse transporti publik dhe ndër qytete është një pikë shumë e rëndësishme, njerëz që vinë për punë, shkojnë për punë, e kanë, si them, element jetësor lëvizje në ndër qytet. Mos të harrojmë që nga Durrësi në Tiranë vijnë shumë persona për të punuar dhe vinë me autobusa, me furgona dhe gjithashtu dhe nga Tirana për të shkuar në zonat afër Durrësit për të punuar në përfasoneri e të tjerë. Ne të gjithë jetojmë në Shqipëri dhe dim se e vetmja mënyrë lëvizjes përveç mjeteve personale është vetëm transporti publik. Transporti me autobusa, sepse nuk kemi as trena, nuk kemi as metro, edhe është vetëm mënyrë. Po, kohët e fundit e pam që nga që ishte i pezulluar transporti publik, filluan lëvizja me makina. Makinat vogla, u rëndu trafiku, u shtun kohë sot për qytetarët, se jo të gjithë e kanë mundësinë që të lëvizin me makinë, që se do të vinë nga Durrësi për Tiranë, u organizoshin 3-4 veta, por me një çmim të jashtëzakonshëm. Nëse vinin më përpara me 150 lekë, 130 lekë, u detyruan që të vinë me 300 lekë vjetra vetëm një drejtim. Kjo rëndon edhe më tej për xhepin e qytetarëve. Prandaj edhe që nga fillimi është kërku hapja transportit, është kërku marrja seriozisht e këtyre kërkesave tona, sepse kërkesat janë bërë mbi studim. Janë bërë është vetmja mënyrë që ne të kapërcejmë këtë krizë, të fillojmë aktivitetin normalisht, siç kemi qenë më përpara dhe të jemi në gjendje që të përmirësojmë kushtet, të rinovojmë flotën, pavarësisht se subjektet pjesa më e madhe në bazë kontratave rinovojnë ato 20% të tyre çdo vit. Po nga qytetarët keni pas trysni? Në fakt edhe tek faqja e shoqatës Facebook edhe në Instagram, jashtëzakonisht shumë. Kur do të hapet, ato edhe mendoshin që ne kemi ndorë se s'du me hap. Kur do të hapne, po na pengoni humba punën, janë shumë mesazhe të tilla. Që vinë në drejtimin tuaj edhe që ka reagim nga qytetarët. Pse s'reagoni, pse si kërkoni shtetit, ato që e kuptojnë që e ka shteti ndorë. Në një farë forme ka qenë një lloj kërkesë llogarie edhe ndaj jush që ju të reagoni edhe të ndryshoni diçka në këtë situatë. Ishim detyruar për dalë edhe për operatorët, sepse ishin situatë drejt falimentimit. Pjesa më e madhe janë situatë shumë të vështira, realisht. Pra, në datën 15 thuhet që do të hapet, apo jo, lëvizja po themi, e autobusëve dhe automjeteve për qytetarët, kështu që pritet, besoj dhe parashikohet që t'jenë marrë të gjitha masat edhe të filloj puna. Për te këtyre ju kishit kërkesat të tjera, apo jo që i drejtoni instancave, dhe që ne urojmë që t'i merrni përgjigjet tuaja sa më parë? Ne shpresojmë, ne sot kemi një takim tjetër rreth orës 10 me shoqatën, edhe do të vendosim fikse çfarë do të bëhet. Nuk besoj që dy kërkesa e plotësojnë atë vakumin ekonomik që kemi përjetuar për kaq kohësh për të dalë në punë. Kjo është e pamundur, është e sigurt që ndoshta do të jeni më konkret edhe në hapat që do të vijojnë. Vlen të theksohet që në kërkesë shumë e rëndësishme ishte edhe ulja pragut të TV-s në shitje, se ne për çdo bilet si urbane, si qytetëse, si ndërqytetëse paguajmë 20% TV-s. Ne kërkojmë me ngulm që të ulet pragu për vitin 2020 që jemi të shkojnë në 0%, pastaj të vazhdojmë me pragun siç e ka hoteleri turizmi në fashën 6%. Kjo jep frymëmarrje të jashtëzakonshme transportit, edhe ne do të jemi në gjendje pastaj për të rinovuar flotën jo 20 sa kemi 30, 40 sa të për të dhënë një shërbim edhe më të mirë. Flasim pak edhe për biletat elektronike që kryeministri ka thënë se do të hyjnë në fuqi në 2021. Besoj do të jenë lehtësuese? Besoj, ajo është drejt vendeve të zhvilluar, siç kush ka u thuar jashtë dhe shumë mirë që
Për të përshtatur. Për të përshtatur. Ajo është e domosdoshme, do të eliminonte në fakt edhe abuzimit, po ta quajnë thojza të disa subjekteve që jo deklarojnë, jo si deklarojnë, kjo është një merr fund kjo histori. Do të jetë gjë e mirë, ajo do të shmangen kontaktet e drejt për drejta me lekun kesh që po thuhet që është një ndër arsiet kryesore. Do jetë gati pikërisht ky target që përdor pjesën e transportit. Po marr një shembull kështu. Ne po kërkojmë wireless pa pas telefon, e kupton. Ne duhet të kemi infrastrukturën e duhur, do të thotë kemi terminalet, stacionet, mirëfilta, kursitë e dedikuar për këtë transport. Do në jemi larg, po jo dhe pamundur. Në mbi të gjitha duhet të kemi një policie e cila kur e sheh kursinë e emergjencës dhe që përdoret gjithashtu edhe nga mjetet publike të vë gjoba dhe qytetarët mos ta shohin si një parkim të hapur atë. Realisht ato që e shkelin atë kursi janë ato që nuk e kanë problem për një 3.000 lekë shtrej. Se përgjithsisht janë ato mjetet që e bëjnë edhe për qef. Një nga arsyet përse unë mendoj që në Shqipëri dhe në Tiranë sidomos nuk përdoren masivisht dhe nga të tjerët mjetet publike është pikërisht fakti që nuk shkohet në kohë, nuk ka një kohë të caktuar që ti mund të shkosh nga pika A nga pika B, është gjithmonë me pikpyetje. Mund të shkosh një herë në 10 minuta, sikurse mund të shkosh edhe në gjysmë ore. Megjithatë të rregulluara kanë përshtypjen janë pak këto orare. Oraret e transportit. Përgjithsisht transporti urban frekuencën e ka për linjat kryesore 3 deri në 5 minuta. Pastaj është varësi trafikut, varësi pengesave. Pra këto kursitë e pengojnë njerëzit shumë korrektësi. Kurse për linjat ndërqytetëse përgjithsisht edhe domethënë mos them 100%, por 99% edhe zbatojnë orarin e nisjes. Pastaj gjatë rrugës janë avari që mund dalin, jo. Këto janë situata të tjera. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne në studio dhe urojmë të keni një ditë të mbarë dhe sukses edhe në mbledhjen që do të keni sot bashkë me Shoqatën. Faleminderit, punë mbarë dhe ju, faleminderit për ftesën.